Përshëndetje miq të emisionit, ju flet Prishtina. Mirë se po takohemi edhe në këtë edicion. Sot do të flasim për ndërmarrjen publike komunale Sport Marketing. Do të mësojmë për gjendjen financiare të saj dhe zyrtarët e saj do na tregojnë se kur do të hapet për vizitorët liçeni i Gërmis. Flasim edhe për lagjën Pejton dhe banorët e kësaj lagje e kanë shumë ankesa të cilat ja drejtonin institucioneve komunës Prishtinës, ujësjellësit e shumë të tjerave. Do të mësojmë edhe nëse Prishtinasit janë solidar. Kemi përgatitur edhe një reportazh për një fshat të komunës së Prishtinës. Kemi gjithçka tjetër, por ju ftoj të kuptoni se çfarë kemi përmes titujve kryesor. Banorët e lagjes Pejton të kryeqytetit po ankojnë se nuk po mund të ndërtojnë objektet larta individuale, sepse komuna nuk po i lejon. Në komunë thonë se këtu mund të ndërtojnë objektet larta vetëm me bashkëpronësi, ose duhet ndruar plani rregullues. Në Vranidoll të Prishtinës ka nevojë për investime infrastrukturore, pasi rrugët janë të dëmtuara e nuk kanë shenja sinjalizuese të trafikut, dhe në mas të madhe nuk ka rjet të kanalizimit. Ky fshat tashmë ka 150 shtëpi, banorët e së cilës jetojnë me zejtari. Nga ky sezon çmimi i biletës për të rritur në pishinën e Gërmis gjatë vikendeve nga 2 euro do të shtrenjtohet për 1 euro më shumë, do të bëhet 3 euro. Investime nuk ka në këtë pishinë, por zyrtarët e Sport Marketing deklaruan se kanë shpenzime të shumta për të mirëmbajtur pishinën. Kryeqytetasit në mënyra të ndryshme ndihmoi familjes kamnore të Prishtinës, me ndihmë apo duke punësuar antar të këtyre familjeve. Ka edhe shoqata të ndryshme që tregohen solidar me kryeqytetasit. Banorët e lagjes Pejton në kryeqytet kanë ankesa të shumta. Ata po thonë që nuk po mund të ndërtojnë asnjë objekt, pasi që komuna e Prishtinës nuk po i lejon. Pavarësisht që me plan rregullues të kësaj lagjeje parashihet që të ndërtohen ndërtesa të larta. Shohim kronikën në vazhdim dhe të shohim se cila ka qenë përgjigja e komunës që ka dhënë për këta banorë. Është ngushtë. E duke qenë kështu, veturat mund të kalojnë vetëm në njërën anë, ani se rruga është dy kashe. E banorët janë lodhur nga kjo gjendje. Po, është edhe një gjë shumë shqetësuese puna e parkingjeve. Këtu ka shumë biznese private, domethënë që i kanë çuar shtëpiat me qira, për biznese edhe kjerët bëhet këtu full. Ne edhe shumë shpejt do e bëjmë një protest që domethënë ato kjerët që janë jashtë mahallës, që mos mu parku edhe mos më na ngul fat mahallën. Shumë herë edhe kemi thirr policinë, domethënë për me e pastru mahallën për arsye që mas pari as fëmijët nuk kanë ku me lujt, edhe njëna pi rreziqeve është që fëmijët dalin rastësisht pi trotuarit edhe nuk mund me pa kjerë që ndodhe dhe rrugë. Në Pejton, një lagje kjo në qendër të Prishtinës, ka rrugë që ende janë pa kanalizim. Por kanalizimi që nuk e kemi hiç të shtruam. Ankesat nuk dalen me kaq. Banorët thonë se kanë një hall të madh me komunën. Thosht shtëpia kanë me shtoni kaqshe, sepse nuk na lejohet as me botë tre kaqshe. Si kur bëjmë kërkesën, thonë jo, është ndërtimi i lartë. Kur e kemi bogën ndërtesën, unë ku shiu, edhe unë, domethënë, kanë thonë jo, është e pamundshme ndërtimi i lartë, edhe na kanë refuzuar. I kemi provu çdo instancë, domethënë, ligjore, kemi dorëzuar, kemi pasur mbledhje me drejtorin e urbanizmit, me shpendin, si kryetar, dhe përpara ka qenë Isa Mustafa, domethënë, nështë të më në kanë refuzuar. Po sa qështë kemi majtë dhe me shpresë që këj pushtet, se kanë tregu që në fojzë do të na ndihmojnë, me na gjithë zgjidhjen, zgjita nuk e bë. Në drejtorinë e planifikimit e pranuan se në Pejton nuk do të lejohen ndërtimet individuale. Nuk e di sa qëndron kjo, mirë po na kemi lagje ku kanë bërë zgjidhje edhe me hektar, thëmë,
Mirë po, ndoshta këtu ma ma te për qëndronë problemit e objektet ilegalit të cilat janë të ndërtuara pas luftës dhe kjo e vështërësën realizimin e planin. Se, mirë po, planin në mënyrë decidive ka të specifikume që në gjithdo blok duhet të bëhet trajtimi komplet bloku të gjitha parcelat duhet të trajtohen. Megjithatë, ka dy mundësi si mund ndërtohet këto. Mundësia e parë është që pronarët të cilët kanë ndërtu pa leje, së pari duhet të legalizojnë ato objekte dhe më pas ata mund të deklarohen që nuk dojnë të bëhen pjesë e këtij plani të rregullues. Atëherë mbesin ato shtëpi qysh janë të ndërtuara dhe të legalizuara më pas. Dhe mundësia tjetër në rast se pronarët e një bloku të caktuar nuk mujnë me u dakordu për një zgjidhje të përbashkët, atëherë e vetmja mundësi mund tjetë kuvendi komunal që planit të dërgohet për plotësim dhe ndryshim të tij. Pejtoni është njëra ndër lagjet e para të urbanizuara të Prishtinës, qysh më 1968. Tani do të ndjekim një reportazh shumë interesant, cilin e ka përgatitur kolegu im Halil Berisha për një fshat të komunës së Prishtinës. Do të mund kuptoni se si jetojnë banorët në këtë fshat dhe cilat janë ankesat e tyre dhe me çka merren ata për të mbijetuar. Policia del shpesh në këtë rrugë pasi ajo është goxha e rrezikshme. Ne jo pak raste këtu ndodhen fatkeqësi. Banorët e Vranidollit, një fshatki i Prishtinës me rreth 150 shtëpi, i kanë vënë një epitet rrugës e tyre, në të cilën mungojnë pengesat. Rruga më vdekjeprusën këtë rajonin, po më duket është janë. Jo veç pjesën tonë, së më i me thonë është në këtë Kosovë, veç rruga më rrezikshme. Rruku është 50% dhe i lidhë Prishtinë, po të jetë gjitha fshatrat i lidhë, gjitha janë vendbanimet mas afër mi rrugës. Morë nga iftari tash që është Ramazan, po tam me po ka fliturin kjerët tutësh. Gjendja nuk është e mirë as me kanalizim, pavarësisht se 6 vjet më parë punuan në të. Kanalizimi është shumë i dëmtuar, thuaj që funksionon hiç. Se janë kon gypat e 1 metrashe, ato janë kon thyne, edhe thuaj që pak sa që del ujt atje poshtë. Kejt hin në patok, në përbunore, në përpuse që ashtu, edhe puset nuk pihet ujt hiç, se kanalizimi hin që ashtu patok edhe peja të sajdite që ashtu jenë. Por në Vranidoll ka dhe të mira që duhet përmendur e për të cilat falenderohet komuna. Ndrejqimi është shumë i mirë, natën jem të lirë, jem shlirë, dalin shetiten, dejnë gjusnatë se anën në për rrëth shatit, me grave, me qika, me bura, me kejtë. Mirë kanë punët edhe ata që kanë qenë kreativ në veprimtarinë e tyre, si rasti Ibrahim Avdullahut, i cili ka 30 vjet që merret me dru. E kena marua për që, po me dorë dikush me ble e shesëm. E kemi marua para një 8 mujve, ka të interesum shumë me ble, të gjithë dhe ju pëlqen, po pak smi mirë, nuk është pashi lirë, se kena bo shumë punë me punu në to, e lirë nuk mujna me shi. O shtorë kërë kom qenë e kom po, e të nej më kujtue, të nej me punë të ure banon bashkët të upin. Me gjithat ka biznesmen të vogël që pëngull faten. Bedri Abdullahu po ashe shërin marketeve të mëdha. Jena mjetë ma shumë si shes lokal. Po thomë për një pije, për një të qka, pritoj me shku në këto të lojat, për një pacet cigare edhe nalën kana. Është një punë ma e vogël për shumë, për një 70%. Në fakt, aktiviteti kryesor i banorëve në Vranidoll është puna në baçe.
si kanë frytin e mirë, që sa so kanë shkue, çdo ditë nuk u ka 10 kila trangu për tyne, që janë shumë të mirë, shnet shumë. Kolegu im Halil Berisha e ka përgatitur një kronik, për mes të cilës do të mund mësoni se sa krye qytetasit janë solidar. Dhe nëse këta në këtë muaj të Ramazanit janë zemërhapur dhe undihmojnë familjeve skamnore të Prishtinës. Shohim kronikën. Thas me roba vinë pothuajse çdo ditë para dyerve të lokalit Tesha Vesha në Prishtinë. Ato janë plot me roba që nuk i shfrytëzojnë më krye qytetasit. Këta të fundit i falen ato për bamirësi. Robat e dhurata shiten lirë mandej në këtë dyqan nga 10 deri në 50 cent. Para që mblidhen i jepen klinikave të ginekologjisë, pediatrisë e neonatologjisë. Shnalit janë kaqja pamirës. Për ndryshën na nuk e kishim hapë edhe dyqanin e dytë, nuk kishim planifikuar për me hapë edhe dyqanin e tretë. Aktualisht qytetarët e Prishtinës po dhurojnë rreth 800 deri në 1000 kg rroba në javë, që është një sasi mjaft e madhe, një sasi që nuk e kemi prit asnjëherë kur kemi hap dyqanin, mirë po që po vazhdojmë po rritet se po ndërgjegjësohen edhe po e kuptojnë se, domethënë, ky donacioni që po japin me vërtet po shkon në destinacionin e duhur. Se Prishtinasit janë goxha bamirës e humanitar, e thot edhe Gjeladin Fazliu nga shoqata Bereqeti, e cila ndërmjetëson ndërmjet donatorve e nevojtarve. Ky tregon një rast interesant që ndodhi pak ditë më parë. Fillim të Ramazanit, kemi pas një pronë të cilën i ka falë një qytetar, Joni, me që me ofër 100.000 euro, edhe i ka thonë nuk du të më përmenet emri kërkun, dhe unë e kom përmend të besimtarët, të njerëzi që kemi pronën dhe tash duhet shtëpit, atëherë me fjalimin tim, ta themi të drejtën, në këtë gjami këtu në ligjerimet e gjumas që i bëj une, minëherë është lajmru një donator i cili ka marrë përsi për dy shtëpi për t'i ndërtuar. Një shtëpi, një familje e rëndë shumë sociale, me dy cmut mbrenda familjes dhe një familje me 5 jetim, edhe mbrenda muje, do me thonë, është kryja jo punë. A i bëndhirje për më tepër bamirësi e humanitet. Dhe më thonë që i pasur i duhet të kërkoj të varfin, e kurse si i varfi gjithëherë të kërkon ndihmë ose lëmosh. E humaniteti vrejhet më së tepërmi në Ramazan. Këto ditë rreth 200 pak ushqimore u zbarkuan në lagjin Kodra e Trimave, të cilat u shpëndojnë nga qendra për punë sociale dhe organizata Qatar Charity. Muajin e Ramazanit kemi shumë donatorë të cilët po ndihmojnë familjet skamnore, pikrisht familjet me asistencë sociale. Ne për çdo familje kemi menaxher të rastit të cilët i bëjnë përzgjedhjet. Asnjë nuk ka shans me hyrë dy herë mbrana këtij muaji, po përpiqemi sa më shumë të bëjmë zgjedhje për shumicën. Unë i kam një familje, di që për më nuk ka mundësi të mbulon, po kemi pas disa projekte për të cilat prej 50 pakove deri në 200 pakove i ndajnë vetëm për këtë njësi. Përfituesit kanë fjalë të mira për donatorët. Është mirë zot i shpërblet gjithë ata punëtorë edhe gjithë ata staf që u bë sebep edhe me ja ndihmu, me ja lecu sa do pak për këto ndihme sociale. Shpesh, këtë shkolla zena e dini këtu në kanë do, qështu në përgjami ja ka mës, dhe shtantarë në familë, të zbërë qëtë zëzidarë familë shumë. Të nderuar miq, minutat e bisedës do ja kushtojmë ndërmarrjes publike komunale të thotë Prishtinës Sport Marketing. Dhe për të biseduar për këtë ndërmarrje, për gjendjen financiare të saj dhe atë se kur do të hapet pishina e Gërmis, me qënë se kjo kompani publike menaxhon me pishinën e Gërmis, të gjitha këto do na i tregoj zoti Emrush Hyseni, i cili është zyrtar financiar në këtë kompani publike. Zoti Hyseni, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm, falinderit për ftesën që ne keni bë. Në falenderim veçantë juve dhe Klan Kosovës që na mundësoni këtë dritare gjithmonë me informuar qytetarët me kohë për aktivitetin që zhvillojmë në pishinën e Gërmis. Zoti Hyseni, para se të kalojmë tek pishina e Gërmis, tek liçeni,
kurdo që do të hapet, do doja të nisnim me gjendjen financiare të sport marketingut. A i keni marrë ato 10 rroga të ritashtit? Kompania sport marketing, e cila menazhon me dy objekte, qatë verës me pishinën e Gërmis, kurse dimrit me shtëpinë e gurit në Brezovic. Tani gjendjen financiare kemi mbyll me vitin para prak, do më thonë me 2017, kemi qenë 19 paga minus. 19 paga minus, a kemi marrë ato marrë ato paga? Jo, endi se kemi marrë, edhe shpresojmë që... Sa punëtor janë? Tashti... 15 punëtor. 15 punëtor, cila është gjendja financiare aktuale? Gjendja financiare nuk është e vështirë e kësaj ndërmarje, sepse menaxhon me këto dy objekte që kanë të hyra vetëm gjatë sezonave, do më thonë për 2 muaj, 3 muaj, varet prej faktorit kohë sa na jep afat me inkasu mjetet të financiare, për ndryshe, ndihmë për askujt kemë, vetë financohemi, kemi aktivitetet për rini, për shkollën e notit, skijimit, po ashtu për qytetarë që ofrojmë shërbime gjatë verës në pishinën e Gërmis. Presim këtë vetë, këtë sezonë, që sa do pak, do të zbusim gjendjen. E jo, nuk është e mëshme me zbut para 2-3 vjetë nëse së në ndimon dikush. Tash për tash, 117.000 euro jemi minus kjo kompani. 117.000 euro, pse? Po keni shumë shpenzime, ju pëthoni që keni aktivitete për not, për skije, për gjitha këto. Nëzënës se që janë të interesuar të mësojnë not, ata që janë të interesuar të mësojnë skijim, gjatë sezonit të dimrit, paguajnë. Pse nuk keni, atër pse jeni në minus? Po mëndonë në pikat shkurta. Po, të lutem. Kjo kompanim varet gjatë dy sezonave. Vetëm... Po. Verës dhe dimrit, dhe vitin 2014, kur është investue në kompaninë në pishinën e Gërmis, nësë kemi marrë të paga. Dhe më thonë, aty në ka shkuar 8 muaj poqë. Kurse në vitin 2017, në Brezovicë nuk kemi punu, s'kemi pas pëlqim nga komuna, dhe më thonë, në vit afares në s'kemi punu. Kjo kompani, kryesisht, më varet prej faktorit ko. Por nëse nuk është faktorit ko i mirë, në këti kemi botë gjitha ato pregaditja të mundë, sikur biznesi është pakullëm. Në më thonë, nëse të i banë krejt pregaditjet, bjenë shtiju, sikur vitin e kaluëm, atëherë krejt mundin a shkoj poshtë, u doshtë përsëri me shuë ujnë, me pasruë general, pasrimin general pishtines, prapë me mbush, kështu që na shkoj koha me vënese hapëm vitin e kaluëm. Po ashtu edhe për Brezovicë, nëse nuk bjenë borë, na nuk kemi se si t'ja fillojmë atje pa pas borë për skemë. Sa e u këti po hajrin investimeve që janë bo në liqenin e Gërmis? Nëse janë bo investime, apo vetëm se thelësia është reduktuar e liqenit? Po, drejt me thonë, tash, po këthena në kronologjike me japë, në fillë pas luftës në kanë imu Komisioni për Ndërtim Evropian, edhe Bashkia Evropiane, në atë kohë në kanë kompletu të gjithë objektin e pishinës Gërmis dhe në kanë dërzumë. Kështu që na dhe në 2014 tani s'kemi pas investime nga komuna. Komuna për herë parë ka investuje në pishinën e Gërmis në vitin 2014. Jo e dini që pishinën e Gërmis është ndërtu realisht me parat qytetarë, me vetë kontribut. Dhe tash presëm që kjo kompani në pishinë, komuna të investoj, të parasho, të ja përparsi patinajit, edhe një pishtin olimpike e mbyllër, sepse i ka kushtet, kapacitetet, për me struktura ashtë, punëtor të kemi, në landën e pare kemi prej pishtinës, prej Gërmis, se opinioni shumë herë po e nga të rënë këtë landën e pare të ujtë, që na e marëm për ujësiltit Batlava, por jo, në i kemi vërimit tona, i kemi dy kaptajë, njëna kaptajë jep 12 litra në sekundë, kurse kaptajë e dytë jep 18 litra në sekundë në ujë. Kështu që gjatë nën mujve mundet me shvizuje atë sasit ujtë kompania ujësiltit rajonal i Batlava. Në e shqaro pak, pse juve pëthua një që mundësit janë që të bëhet një patinash të Gërmia aty dhe të kemi edhe pishinën olimpiket mbyllur, është janë të dyja shumë nevojshme me qënë se kryetë qyteti asë ka patinash e asë nuk ka pishinë olimpiket bëllur. Nuk e dinë se kemi edhe gjysën më olimpike, por janë ato vetëm private, jo publike. Cëllat janë mundësin që të bëhet? Është përmbendur disa herë dhe nga zyrtar të komunës së Prishtinës, nga vetë kryetari Shpend Ahmeti.
Por cilat janë mundësi? Duhet investime shumë të mëdha që të bëhet me patinazh, të bëhet kryet shteti edhe me pishinën olimpike, me që se s'kemi hiq? Po, unë mendoj që nuk është nëj problem i madhë për komunën e Prishtinës me nda një projekt si, është, si që është patinazhi edhe pishinë olimpike, falim, për me destinu për rinin që e kemi asetin matë matë kësaj qësërije. Edhe ne e kemi obligim që rinis të kryojmë kushte që ata të merin me aktivitetet sportive, të largojmë nga rrugt, nga dhuna e qytetit, nga narkomunia, të qesim rrugt të merin me sport edhe me aktivitetet tira kulturore. Sepse në atë moment që ata merin me sport, kanë me haru rrugt të këqia, drejt, kryesisht kanë me drejtu aty ka rruga e mirë. Në otë është pështemi jetë, dhe më thonë pështemi jetë, të gjithë tash po shkojmë në deti, nëse nuk din natë, aj veç që kemi pasë vitet e kaluar. Sa po, arkëton ju vetëhyra prej kurseve të notit që imbani tashti në sezonin e verës? Po, shkolla e notit, dikun, zdo sezon verore, i kemi ka 400 nxënës që e mësojnë notin. Sa është muaj që duhet paguar? Muaj nuk kemi me muaj, po aty është me ditë. Me 6 ditë edhe 12 ditë. Tash, 6 ditë e kemi çmimin 20 euro, kurse për 12 ditë e kemi 30 euro, që është shumë një qmimi voleqëm, me mësu notin, është edhe është përshëndet, edhe është pështim jetë, ajë gjithë mënë tani mos s'ka problem që shkoj të nëtoj zëkon lumej, ndeti, licej e tjera tjera. E përmendët që pavarësisht që pas ka aktivitete dhe angazhime dhe ofron kurse ndërmarja sport marketing, me gjitha të juve tha që jeni 117.000 euro minus, pasta janë një 11 paga minus të punëtorve, cila ka qenë interesimi i komunës që të bëjë sa do pak ndoshta një subvencion, do dojë të ndërprisja aktur që neve kemi ftuar edhe përfarsues nga komuna e Prishtinës, por ata nuk kanë ardhur. Zoti Hyseni, na trego pak cila ka qenë kërkesa financiare që juve i keni bërë neve, komunës neve Prishtinës. Neve kemi bërë kërkesa komunës, ju kemi drejtuar, edhe kryetarit komunës, zotit Shpendameti, edhe kuvendit komunal, por nuk kemi asnjë përgjigje, edhe asnjë ndihmës nuk e kemi nga komuna për këtë gjendje që kemi të vështirë financiare. Do të thotë juve keni kërkuar ndihmë, po komuna ka refuzuar. Po, me shkrim, po, me shkrim, nuk kemi përgjigje. Nuk keni përgjigje. Na thuaj, e përmendët juve më herët notin, tash ti do të kalojmë tek liçeni i Gërmis. Është ka ndonjë investim dhe kur do të hapet si vjet? Jemi në muajin qershor, kur do të hapet? Cilat janë ditët që pritet hapet dhe nëse janë bërë gjitha përgatitjet? Sport marketingu i ka marrë të gjitha masat për përgatitjen e pishinës Gërmis për sezonin veror 2018. Jemi në përfundim e sipër. Hapja do të bëhet vikendin e ardhshëm ose me 12 qershor, varet prej kohës. Kështu që të gjitha masat i kemi marrë, i kemi bërë ato kontratat me operator ekonomik me na furnizu me kemikale të nevojshme për mbrojtjen e ujit. Kemi ftu ekipet e shpëtimit, ekipet e stafin teknik, ekipin e sigurimit, ekipin e mjekësisë me autoambulancë, ekipin e shërbime hotelire, kështu që mbrana këtyne ditëve ne jemi të gatshëm me prit fluksin më të madh qytetarëve dhe janë të mirë se ardhën. Besoj që s'kemi me zhgënyer me shërbimet tona, do të ofrojmë shërbime cilësore si që kemi tradit edhe herave tjera. E kam këtu një çmimore që juve keni sjell. Po, do të thotë çdo ditë është orari punës prej orës 10 deri në orën 16. Ja, këto janë çmimet, juve i keni vendosur tashmë. Deri në 18. Deri në orën 18, deri në orën për qytetar. Për qytetar. Kurse për nxënësit e shkollës notit prej 8-ve deri në 19. Prej 8-ve deri në 19. Po. Na thuaj, çmimi për vizitor nga hëna në të premten është 2 euro. Për të vizitor të prej të hënës deri në premten, për vizitor të rritur është 2 euro, kurse për të veshjet 1 euro. Mas orës 16 është 1 euro, për mujore është 30 euro. Kurse shtonën e dilën për vizitor të rritur është çmimi 3 euro, për fëmi 1 euro. Pse të dielën është, të vikendive është rritë çmimi, është bërë 3 euro? Po, 1 euro më shumë nga ditët e zakonshme të javës. Do më arsitu edhe këte, që 15 vite nuk e kemi ndryshu, këtë qmim ka qenë 2 euro.
Po është dashur të bëni investime, ndoshta që ta ndryshoni çmimin. Investimet e ka për obligim komuna, ne në këtë gjendje jemi të pamundur që edhe smunëm ta mbinvojmë ndryshe. E kemi marrë, kemi analizuar shumë mirë këtë eventiment se si do të vim deri të këtë çmim. Vjen një familje me 5-6 fëmijë. Ai paguon për prindin 1 euro, ma mërmenja që nuk e ngarkon shumë atë prindin, kurse për fëmijë e ka atë njëjtë sikur gjatë ditëve të prej të honës dhe të premten, edhe gjatë vikendit 1 euro. Por mos me ngarku e bugjetin familjar e kemi bo veç për të rritur. Na thua edhe njëherë, të thot na e trego, ka ndo një ndryshim nga viti i kaluar në liqen, ndo një investim sa do e vogël, apo asë gjë s'ka ndryshuar? Jo, veç mbirë bajtjen që kemi bo, jo. Qatë fusha sportive, do t'ju afrojnë fusha sportive, kemi kërkesa për mbrëmje muzikore, për evenimente kulturore, sportive, etjera, arenore, etjera, do t'ju përgjigjemi sa ma mirë që të dalën edhe ata të knaqen. Nuk e kemë qëllimin e përfitimit, e kemë qëllimin që t'ju afrojnë shërbim sa ma të mirë që ata të jenë të knaqen, të ndijen këtë pëshin që është e qytetarve. Edhe pse jemi pa paga, na do e mbojmë. Na thuaj, pak lutëm, sa zhytës do jenë të angazhuar dhe cila është thellësia e liçenit? Thellësia e pishtinës është me madhja diri 1-10. Dhe në s'ka ndryshu? Po, s'ka ndryshu ma. Dhe këtash kemi shumë kushtet matë mira, është mirëbatja shumë ma letë, masë është zvogluve thellësia e pishtinës. Kushtet kemi 10 shpëtimtarë. 10 shpëtimtarë të angazhuar? Po, është mjeku, tekniku, stafin teknik, sigurimi, besoj që qytetarë të cilë vinë në pishinën e Gërmis kanë mundat të knaqen me shërbimet tonë të cilat i ofrojmë si çdo herë tjetër. Dhe të të hapjat do të bëtë shpejti? Po, vikendin e arshëm ose me 12 qërshorë. Sa, në thuaj pak, cilat janë, qësa po pritni që disi të rrimë këmbë një financiarisht tashti në këtë sezon, me gjithë se juve po e thua një vazhdimisht që gjithë që kam varet nga koha cilat do jetë, po do doja të rrje dhe shqipën vitin e kaluar cilat kanë qenë të hyrat, sepse në fillim në muajnë që shru nuk është se ka shkuar gjithë që kam mirë, kemi pas ditë më shumë e shi. Po, kretë varet për i faktorit ko. Në tashën këtë fillim, do i zamë qytetartë, do i ofrojmë që ata të vinë letë përgatitën, se ma vonë veç po fillojnë bëshku në Detna. Po. Shqipëri, Malzi, kudo që mundën, Turqi, e tjera, Greqi. Kështë që varet që si koha do të merë. Kryesor o faktori ko për këtë pëshinë, për pëshinën e Gërmisë. Për gjitha pëshinat, po, zakonisht për neve, kompaninë tonë, që në menagjojmë që sa vite. Mund të në thuash se sa mesatërisht në dit e zëmë për vitin e kaluar, keni marrë juve, kanë qenë qytetarët interesuar të rinë në pëshinën e Gërmisë? Dikon 1.100 vizitor kemi qenë mesatare ditore. 1.100 vizitor? Ka pas dhe që ka pas 5 vizitor, ka pas dhe që ka pas 3.890 vizitore. 3.890? Në dili, po. Do të të ngozhat të ardhë, por që juve i keni... Po, në dizjani, shpenzimet shkojnë si ke pak, si shumë. Dhe me thonë, ne mirëbajtja kushton shumë. Sa kushton, sa shpenzoni për mirëbajtjen e liçenit Gërmis? Po, shumë pjesa me më adhe shka në mirëbajtje, mirëbajtja ujtë. Dhe me thonë, na atje e kemi një aparatur, filtrat, që filtrujmë ujtë, edhe mund të themë lirisht që është që ujtë e pishëm, në basë të analizave që jep instituti komtar. Ujtë i pastër. Atëherë, ne klorin dhe kemikalit të cilat janë nevojshme për pastrimin e ty në 24 orë si ndalim asniherë. Mund ndodhë nëse s'ka rrymë ose na i prishtje eventualit që mund të vendohë. Për ndryshe kur si ndalim ne klorin me bo pastrimin e ujtë. Për atë arsye kemi gjithmonë analizat nivellin e duhur. Do të tani të kalojmë tek sezoni i dimrit. Do të flasoj për shtëpinë e Gurit atje në Brezovicë. Ka ndo një ndryshim saj përket çështjes pronësore, apo ende është duke u bartë në për, realisht është duke u pritë në gjykat, me qënë se keni kontest pronësor me komunën e Shtërpësës atje? Kemi kontest me komunën e Shtërpësës, dë shofim se si do të na vojnë punë. Cilat janë të rejate fundi që keni juve nga atje? Gjatë kohës, dimrit neve kemi përgatit një kronik, por ka pas mbetur që gjykata të vendosi? Po, endës nga ka thimë gjykata, po presim, ne kemi dokumentacionin tonë,
besoj që ai objekt, besoj dhe jem thell, si është i bindun, ai objekt i takon Komunës Prishtinës, sepse investimet të gjitha të mbon nga Komuna e Prishtinës, është në shfrytëzim që 50 vite, dhe besoj që edhe gjyqi ka vendosur në vitin 1994 që ai objekt i takon Komunës Prishtinës, konkretisht, përkatësisht, dhe ju klubit Alpen Prishtina. Po, sport marketingut. Dhe ne këtë vit kemi qenë atje, e kemi kthye objektin, e kemi bërë funksional, edhe pse është i vjetër, me gjithë se kemi pasë shumë pasoja, në ka dashtë me blje stufën e të nxilit 3, me bërë shumë merimetime, renovime... Dhe përsëri ka nevoja që të bënë merimetime? Mare veca të jenë funksional, se aja dohet në general, pasrim 30 vjetë pa investime, s'ki që me folë, të gjitha i në amortizu. Falë asaj që kanë qenë, atërë kur i kemi bo pajisjen, kanë qenë pajisje të nivellit të lartë cilësorë, që kanë qenë të elanit Slovenisë, si skijat, si pajisjet shtretrit e tirat, se për ndryshe s'kishin mujtë me egzistu dhe në tajnë. Ta shënë bi 30 vjetë? Po, bi 30 vjetë që në amortizu. Me qënë se juve pëthuani që ka nevoj të bënë investime në shtëpinë e gurit, ka nevoj të bënë investime dhe në objektin ku juve punoni, që me se nuk ga bëj, ju e ndani edhe me një bashkësi lokale. Cilat janë kushte që funksionon juve në atë objekt? Po, ne kemi zyret aty, bashkësia lokale e kam vendosë aty, është një objekt jo në gjenjet mirë, ka nevoj për një renovim general edhe aty, ato zyre, si bashkësia lokale. Që sa vite e jeni në atë objekt? Po, onë jam pe vite 1910 në aty. Kur është bërbërirë të parë? Jo, ajë. Por herë parë ka qenë edhe ma herët, për që onë për 1910. E flasë për objektin, do përthonë në atë shko. Ajo objekt është dikon 1970 që jemi në atë objekt. Dhe nuk është investuar asë njerë në atë objekt, në renovuar? Keni bërë kërkes në komunë që të ketë investime atë? Po, jo, s'kemi bërë në komunë, sepse na kemi bërë për në objektin e Brezovisë, s'na ka këthuj asë një përgjigje, dhe na se kemi po të arsushme me rritë standardin aty për veti, por na kemi pas dëshirë me rritë edhe me bo kushti për nxans të cilët vinë me mësuski imi në Brezovicë. Aty është ma e nevojshme, jo për një vesë, në në zyre dhe kalujme, së është problem. Në bas të kushteve, çfarë juve po punoni dhe me gjithë të para minus, me 11 paga minus, dhe i kur do të mund të mbjetoj dërmarja? Deri sa të mundëm na punëtorët me mbajtë gjallat kompani, kështu me thonë ma shkurt, të cilët jemi të gjithë thuajse në kredi, paguim kamatat larta, kemi bo kërkes nga komuna, e di një kërkes që kemi bo, më në ajhuazu mjetet që na mas 2-3 vite me jakëthy komunës. Por përgjigja ka qenë negativ? Po, jo, s'kemi pas përgjigja që onë zbesoj që komuna e Prishtinës ka pas asi kërkesin dveçantë në herë. Kanë lypë donacione, subvencione, po jo me obligim këthimi për me ju i kamatave ndaj bankave dhe ndaj punëtorve që jë kemë bërë gjithë këto. Është ndryshuar bordi i drejtorve në këndërmarje dhe pastaj edhe komisioni aksionarve. Qëfar pritin ndo një risi, ndo një të mirë prej tyre? Ndo një angazhim dërshta më shumë? Komisioni aksionarve tash për tash është në rrumë, bordi është ende. Aji që ka qenë? Po, aji që ka qenë, s'kemi me shkrim asë gjë. Po, presim, onë për mes medjave këm pa që ata kam premtu që kemi pas një ndim edhe në pishinën e Gërmis me patinaj dhe me pishinë olimpike edhe në objektin e shkolla Gurit në Brezovicë. Presim për komunës e si do të nëndalë ndim. Jo neve, në dzanzve, qytetarve, në dzanzve, meritojnë në dzanzve e shkollave të Prishtinës që të kanë ne akomodim matë mirë në atë objekt sepse javlenë me investuar në sport. Që sportistat i kemë ambasador të vendit. Nga këta 15 punëtorë që juve tha që jeni aty, ka është punësuar ndo njëri, apo juve stafi egzistuas ka shkosë sa jeni aty jeni? Jo, jemi stafi maj vjetër, s'ka punësuar më të rrë. Se se shta për nësë një kërgës? Por nësë po kemë punësi nga këta me mbajtë sa punëtorë e lere ma me marë staf të rrë. Êshtë të nevojshme të angazhon staf edhe më tutje, ndështëta i madhë marë parësër që vekini mbajtjen e... Po, ne zdo punëtori kryim 4-4 loj punësh, por në nërëqë se existan kjo kompani. Po. Zdo të tëtonë që jam financiar, do të me marë prej punës më atëllë të deri me larta me kry, për me mujtë me egzistu, për nërëqë dalim në kolaps, do kemë, total.
Zoti Hyseni, ju faleminderit shumë që ishi pjesë sot, që morët pjesë në këtë bisedë, dhe besoj që qytetarët janë informuar me edhe komuna, me situatën juaj financiare, e qytetarët gjithë ata që në sezonin e verës do dojnë të shfrytëzojnë, të freskohen në liçenin e Gërmis, besoj që morën edhe përgjigje se cilat janë çmimet për këtë sezon. Ju faleminderit. Faleminderit edhe për juve, klasia ishte ime. Tani, miqtë të dashur, juftoj të ndiqni intervistën Eci në për Prishtinë. Të dashur, po besoj që po vrejet që nuk ka shumë qarkullim të automjeteve në këtë rrugë, jemi në lagjën Hajvalia dhe kanë betur edhe fare pak minuta deri sa të filloj edhe të bëhet koha për iftarin për gjithë ata besimtar musliman që e agjerojnë Ramazanin. Dhe neve këtu prane kemi një banor të lagjës Hajvalia, është Zoti Fitim Pacolli, i cili e agjëron Ramazanin, tash e disa kohë, por jo nuk është edhe bash si të tjerët, dhe pse do na e tregoj vetë Zoti Pacolli. Para iftorit tash, gjysore para iftorit, bëhet shumë qetë, krejt shkojmë për iftor të shtëpia, dalëm në për dyqane, në për furra, marëm kush ka me marrë diçka, me hangër, me pi për iftarën, edhe kjo është shumë lagje që shtë qetën. Agjerojmë shumicën, 95% këtë në Hajvali agjerojnë, jashtë Ramazanit ka ma shumë se kemë lokale dalin, hanë, pinën, gjitha këtë. Qyteti tashmë ka filluar të gjallërohet me njëherë pas iftarit. Jemi në sheshin Zahir Pajaziti dhe besoj që veç se po shihet që qytetarët tashmë kam filluar të bëjnë shëtitjet e tyre me familjar, shoqëri apo me këdo qoftë. Edhe kafeterit janë mbushur me njerëz. Tani profesor Xhabir Hamiti do na e japi një sqarim dhe një e besoj një opinion të ti se si kosovarët ata të fesë muslimane e praktikojnë fenë dhe sa e praktikojnë. Profesor është disi ndoshta mund të themi si e përgjithshme, por nëse mund edhe të na tregosh se është disi interesant kjo mënyra dhe kushdo që ka ardhë për vizit është u ka dukur interesant në mënyrën si neve e praktikojmë edhe ashtë sa mundemi me praktiku fenë. Po, faleminderit për pyetjen. Duhet të filloj me të vërtetën që ekziston të gjithë njerëzit. Ndjenja për besim në Zot nuk ka vdekje, ajo është gjallë. Dhe ajo aktivizohet nga momenti në moment tek njeriu në forma dhe në mënyra të ndryshme. Normalisht që tek ne ka një qasje të re të rinjeve në literaturën fetare dhe kjo i ka bërë që një shumicë e madhe e të rinjeve të kenë qasje pra në mësimet e besimit fetar musliman dhe të praktikojnë në jetën e tyre të përdishme rritet të cilat ata i konsiderojnë të obligueshme si pas mësimeve dhe parimeve fetare islame. Ka raste që nuk e di nëse mund të them, ndoshta nuk janë të shpeshta, po ka raste që qytetarë realisht agjerojnë në muajin e Ramazanit, por që rritet tjera fetare nuk është se i praktikojnë edhe shumë. Me gjitha të, Ramazanin asë njëherë nuk e anashkallon. Shë qëni, kjo është në kodët e asaj kur nuk arrijet e tëra, nuk lehet e tëra.
Dhe Ramazani në fakt agjërimi gjatë muajit Ramazanit është një akt i cili ndryshon ose është një rit i cili ndryshon nga ritet e tjera të përgjithshme të fesë islame, sepse përveç dimensionit vertikal të lidhjes së njerëzit me Zotin ka edhe dimensionin tjetër social, ku njerëzit afrohen më shumë mes vete rreth trezës për bashkë të iftarit, ndajnë biseda dhe bashkohen sikur më parë, sepse iftari në fakt ka një veçantitë e vetë specifike e cila bën kurreshtje jo vetëm besimtarë musliman, por edhe atyre jo musliman, sepse është një akt i cili ka një kohë dhe në moment caktuar dhe të gjithë njerëzit fillojnë pra me një hapje të iftarit në moment të përbashkët, në një orar të përbashkët, dhe kjo normalisht që e ka atë anën tjetër të dallueshme nga rite tjera fetare. Pra, njeriu agjeron pikrisht për faktin se ka një ndjenjë ndaj besimit në Zot. Përndryshe, ai i cili nuk ka ndjenjë ndaj Zotit, sigurisht se nuk e praktikon agjerimin, dhe në fakt jo vetëm agjerimi, po edhe të gjitha rite tjera nuk bëhen për hir të interesit ose familjes ose diçka tjetër, po duhet të jenë thjesht të lidhura me Zotin e Krijuesin nëse bindjen e tij të dhe të shpirtore personale me ndaj Zotit. Në Kosovë dhe në Trojë Shqiptare në përgjithësi kemi qenë musliman nga shekujt e kaluar, pra i takojmë një besimit që ne kemi praktikuar në formë në mënyrën tonë autoktone, e cila dalon normalisht për nga performanca dhe qasja, normalisht që edhe ka dalimet në formën e interpretimit, pra ne gjithmonë kemi praktikuar ose interpretuar një vit mesme të fesë islame, e cila nuk është anatemuese, nuk është stigmatizuese dhe nuk është radikale në atë kuptimin ndaj të tjereve të cilët nuk mendojnë edhe nuk besojnë si kur ne. Pra, ne në Kosovë, në përgjithësi dhe në Trojë Shqiptare, po ashtu në veçanti, kemi një mentalitet evropian. Dhe pse jemi musliman, ne traditat e tona janë të lidhura me vendin dhe ambientin ku jetojmë. Pra ndaj, gjithëherë të tjerët kur vinë nga jashtë me parashikime, kur shohin se ne jemi njerëz të hapur, jemi njerëz normal, dhe të islami nuk është në fakt një fe e cila i largon njerëzit, po i afron dhe po ashtu i bashkon në qëndrime, në sinceritet dhe në devotshmëri. Të nderuar miq të emisionit Ju Flet Prishtina, ju faleminderit shumë që qëndruat me ne gjatë këtyre minutave dhe shpresoj që jeni të ndarë të kënaqur me gjithatë se çfarë kemi përgatitur për këtë edicion. Nëse nuk arritët që ta shihni emisionin që nga fillimi, mund t'i gjeni kronika tona dhe intervistën e cilën për Prishtinë në portalin ton klankosova.tv. Gjithë emisionin mund t'a shihni në YouTube si Ju Flet Prishtina. Deri në javën e ardhshme, miru pafshim.